Një aksident me turist gjerman ndodhi në vendin e quajtur Qafa e Pejës në fshatin turistik të Thethit në Dukagjin. Katër turist nga Gjermania mbetën të bllokuar mes thepave të malit ndërsa njëri prej tyre, shtetasi Timo Mitzler, 34 vjeç, dëmtoi këmbën dhe e kishte të pamundur për të ecur. Fillimisht ka shkuar helikopteri i Ministrisë së Shëndetësisë për ta shpëtuar, por ka qenë e pamundur. Më pas herën e dytë ka ardhur një helikopter i forcave të ushtrisë dhe më pas është arritur që të nxjerret nga vendi ku kishte mbetur i bllokuar, duke arritur që të shpëtojnë me ndërhyrjen e dytë nga ajri. Në këtë operacion, një ndihmës të madhe dhanë edhe banorët e zonës së Thethit, duke u vënë në gatishmëri për të shpëtuar turistin gjerman. Turisti gjerman që u shpëtua është transportuar drejt Spitalit të Traumës në Tiranë për ndihmë mjekësore, ndërsa ndodhej jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, policia vendore e Shkodrës në njoftimin e saj bën të ditur se në vendin e quajtur Qafa e Pejës, katër turistë gjerman duke eksploruar në këmbë zonën kanë mbetur të bllokuar në mes të malit ku njëri prej tyre ishte dëmtuar dhe nuk mund të vijonte rrugën në këmbë. Sipas policisë, më njëherë pas marrjes së njoftimit, shërbimet e komisariatit të policisë Shkodër në bashkëpunim me postën e policisë Theth dhe me shërbimet e emergjencave civile janë nisur në drejtim të zonës ku kishin mbetur të bllokuar turistët. Shërbimet e emergjencave civile kanë kontrolluar zonën me helikopter dhe kanë bërë të mundur lokalizimin e turistëve. Turisti i dëmtuar është transportuar me helikopter në Spitalin e Traumës në Tiranë për ndihmë mjekësore. Policia thotë se fal punës së mirë organizuar dhe bashkëpunimit me shërbimet e tjera, punonjësit e policisë kanë bërë të mundur edhe nxjerrjen e tre turistëve të tjerë nga terreni i vështirë ku kishin mbetur të bllokuar. Në fund efektive tregojnë se turistët gjerman kanë falendëruar shërbimet e policisë dhe shërbimet e tjera për përkushtimin dhe humanizmin e treguar, si dhe për ndihmën e dhënë në kohë rekord. All right, and he's puking and it's like yellow and so on. Yeah. And so we are up here and we have to get him down here, so no way. Kujtojmë se rastet e humbjes së jetës së turistëve të huaj në Theth apo rastet e aksidenteve, po kthehen në një shqetësim pasi ata kërkojnë të eksplorojnë zona ku nuk rekomandohet kalimi, duke sjellë më pas këto situata të vështira, si në rastin e katër turistëve nga Gjermania.